Përshëndetje të ndëruar shikues. Kosova një ditë para shqyrtimit të raportit për antarësim në Këshillin e Evropës dhe mundësia e zgjedhjeve të parakoshme në vend do të jenë ndër aktualitetet që do të trajtohen në emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Në orën vijuese do të kemi edhe bashkëbisedues, por fillimisht bloku informacioneve të ditës. Një ditë para shqyrtimit të raportit për Kosovën për antarësimin në Këshillin e Evropës nga Komiteti për Çështje Politike dhe Demokraci, zëvendës Ministri Punëve të Jashtme i Kosovës, Kreshnik Ahmeti, bërë të ditur se raporti është pozitiv dhe nuk përmban para kushte. Ai tha se Kosova i ka përmbushur gjitha kushtet e kërkuara dhe se antarësimi i saj në këtë mekanizëm ndërkombëtar mund të ndodhë gjatë këtij viti. Bisedën e zhvilloi gazetaria Valmira Hoti. Zotri Ahmeti, Komiteti për Çështje Politike dhe Demokraci do ta shqyrtojë nëse raportin për Kosovën për antarësim në Këshillin e Evropës. Çfarë janë pritshmëritë tuaja? A mund të ketë ndonjë rezultat pozitiv? Po, kemi pasur punë intensive deri në fund të javës që shkoi që ta kemi një raport pozitiv dhe pa parakushte dhe mund të them që është kurorëzuar sukses shumë kjo punë. Kur them pozitiv, raporti është opinion i cili thotë që Kosova duhet të antarësohet si antarë plot në Këshillin e Evropës. Për më tepër, largohet fusnota. Kosova gjithmonë është trajtuar me fusnotë në Këshillin e Evropës dhe pas antarësimit nuk do ta ketë atë. Dhe është pa para kushte, sepse ashtu siç kemi thënë, janë përmbushur kriteret, standardet, kushtet dhe parakushtet e paraqitura nga Asamblea Parlamentare, i cili është organi që i paraqet ato. Pra, në bazë të raportuesve, analizat cilat i bëjnë, e vinë edhe rezultatet e tila, dhe ne me çështjen e me zbatimin e aktvendimit të gjykatës kushtetuese, kemi përmbushur të gjitha ato. Prandaj, është një moment pozitiv. Nesër do të mbahet nga ora 2:30 ky takimi komitetit për katës. Varësisht nga diskutimet dhe pjesëmarrja, takimi mund të përfundojë nesër me votim apo mund të vazhdojë, nëse vazhdon ajo vazhdon me 15 prill, por çfarë është e rëndësishme është që para datave 18 dhe 19 prill kur pritet që të trajtohet në Asamblen Parlamentare, komiteti do të jap opinionin pozitiv. Megjithatë, së fundit si kusht e shtesë janë përmendur edhe Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe si dhe shpërndësimet në veri të vendit. Po thoni që nuk ka parakushte, por çka nëse vihen këto kushte? Kushtet dhe parakushtet, siç e thash, vijen sipas procedurës së Këshillit të Evropës dhe statutit nga Asamblea Parlamentare. Ne kemi bërë të qartë që çështja e asociacionit është çështje që i takon një procesi tjetër të dialogut. Gjithashtu kemi parë deklaratën publike të ambasadorit Hovenier që thotë që nuk ka përcaktuar kushte zotëri Escobar, por ka përmendur disa shtete, pra ka qenë një keqlexim i që i është bërë deklaratës së zotrit Escobar në atë kohë. Asociacioni përmendet në raportin e juristëve eminent si një çështje të cilën qeveria duhet të angazhohet në mirëbesim në dialog që të gjejë zgjidhje. Kjo gjë ka ndodhur me 27 shkurt, me 18 mars, me 26 tetor, nga qeveria Republikës Kosovës, 5 herë ka pas gatishmëri që të nënshkruen këto marrëveshje, me 26 tetor që të trija bashkë. Prandaj është një proces i cili përfshin edhe Serbinë, e këtu Serbia nuk po vlerësohet për antarësimin e Kosovës, dhe Kosova nuk mund ta bajë barrën e mos konstruktivitetit të Serbisë. Në anën tjetër, çdo çështje e cila shkon në gjykatë, që është ajo rastet e shpërndësimeve në veri, ne jemi një qeveri për sundimin e ligjit dhe siç vendosin gjykatat, ashtu edhe duhet të veprohet. Po, a u zotuan drejtuesit institucional paraprakisht për zbatimin e këtyre kushteve, do thotë themelimin e asociacionit, në letrën dërguar raportuesës Dora Bakojanis? Letra e cila merr përsi për zotimet është një letër procedurale që dërgohet në çdo procedurë të antarësimit nga tre krerët e shtetit. Aty thuhet qartë, unë besoj që së shpejti me pas votimit në komitet do të bëhet publik, thuhet qartë që kemi të bëjmë me zbatim dhe progres të prekshëm në zbatimin e marrëveshjes bazë të 27 shkurtit, aneksit për implementim të 18 marsit në Ohër, i cili përfshin edhe normalisht nga 11 pika edhe këtë çështjen e vetmenaxhimit të komuniteteve me shumicë sërbe. Pra, nuk kemi parakusht në raportin i cili do të votohet në Komitetin për Çështje Politike dhe Demokraci. Po, a janë të mjaftueshme këto garanca në këtë letër për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës? Sigurisht që do të kemi betejë diplomatike me kalimin në Komitet, pastaj në Asamblenë Parlamentare, po e kalojmë një fazë jashtëzakonisht të rëndësishme, por kjo nuk nënkupton që lobimi dhe betejë diplomatike ka përfunduar me këtë. Do ta kemi një periudhë të shkurtë mes seancës Asamblesë Parlamentare dhe ministerialit të ministrave të jashtëm kur do duhet të mirë vendimi final.
dhe ne duhet të lobojmë jashtëzakonisht shumë që ta përfundojmë këtë proces në maj. Pra garancë nuk mund t'ja pas kush për 26 shtete, nuk ka asnjë shtet që i përfaqëson 25 të tjera. Mund të kemi përfundimisht antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës gjatë këtij viti. Mund të kemi antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës këtë vit, sepse kemi treguar që i plotësojmë standardet, kanë treguar vetë juristët eminent këtë gjë, vetë raportuesja Bakojani në raportin e saj e rekomandon antarësimin e Republikës së Kosovës në Këshillin e Evropës, pra nuk mbetet asnjë arsye që kjo të kundërshtohet, përveç procedurës kemi edhe mbështetjen. Mbështetja politike ekziston si në asamblejën parlamentare, po ashtu edhe në komitetin e ministrave. Ndalemi pak edhe tek çështja e dialogut. Së fundi takimi i fundit pra i krye negociatorëve përfundoi pandur një marrëveshje mes palëve në lidhje me çështjen e dinarit. Çfarë janë propozimet që Kosova i ka dorëzuar? Unë besoj që për propozimet do të fitet në kohën e duhur nga personat e duhur që është krye drejtuesi i dialogut nga ana e Republikës së Kosovës, zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi. Diskutimet në publik i kemi pas e që kanë qenë deri më tani, nuk kemi të bëjmë me negocim mbi rregulloren e BÇK-së, e cila është e panegociueshme, është një rregullore nga një institucion i pavarur, por duhet të trajtojmë situata që mund t'i ketë kriju kjo rregullore në mënyrë që mos ketë dëme tek askush. Çfarë është e rëndësishme është që dinari nuk do të ketë si mjet pagesë në Republikën e Kosovës, megjithatë dinari mund të ketë si kursime apo depozita, ashtu siç janë edhe në valuta të tjera. Po, çka presni nga takimi i ardhshëm me katër prez? Po të kemi çasje konstruktive dhe vullnet konstruktiv nga Beograd, ju mendoj që mund të kemi një takim të suksesshëm. Ajo çfarë duhet bëhet është që të legalizohen këto transfere, të shëndrohen në euro pastaj në Kosovë dhe të kuptohet se sa po hyn mjete monetare nga Serbia në Kosovë, tek kush po shkojnë, sepse kemi pas deklarata që kemi nga 780 deri në 820 milion euro në veç që i dërgon Serbia në Kosovë, deklaratat vetë presidentit të Serbisë në parlamentin e tyre atje, për deri sa nuk ka informacion për më shumë se 200 milion në vit. Pra, aksione terroriste, si kurse ai i 24 shtatorit në Bajnsk, nuk bëhen pa financim. Pra, ndaj duhet ketë kontrol dhe transparencë mbi këtë si pas kushtetutës dhe ligjeve të Republikës e Kosovës. Zëvëndës Minister, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit edhe juve. Kryetari i AK-s Ramush Radinaj tha se letra të cilën drejtuesit e institucioneve të Kosovës i kanë dërguar raportuesës së Këshillit të Evropës, Dora Bakojanis, mund të jetë standard për aplikimit për antarësim, por sipas tij nuk mund të cilësohet formalitet. Sipas tij, liderët shtetëror zotohen se do të zbatojnë të gjitha nenet e marrëveshjeve të Brukselit e të Ohrit, duke përfshirë edhe asociacionin. Haradina i tha se pyetja është pse kanë pasur nevojë që deri më tash ta zhagisin zbatimin e kësaj marrëveshjeje, e të thonë herë e zbatojnë, herë nuk e zbatojnë. Është e habitshme se si liderët institucional të Kosovës deri më tash kanë shpërfillur kërkesat e njëjta nga nivelet shumë të larta të SBA-s dhe BE-s dhe për këtë sot jemi edhe në sankcione, edhe në marrëdhënie shumë të acaruara me SBA-n e BE-n, edhe të detyruar të i përsërisim zgjedhjet në veri, edhe të merremi me dinarin, edhe në pozitën më të keqe të mundshme në procesin e dialogut me Serbinë, u shpreh kryetari AK-s Ramush Radinaj. Krusha e madhe u bë me muzej të masakrës në këtë lokalitet. Në ndërim të tërënve ishin edhe presidentja Josa Osmani dhe ambasadori SBA-s Gjefri Hovenjer. Kolegu Nuhi Saliu raporton. Për të nderuar të vrarët në krush të madhe, kishin ardhur drejtuesit më të lartë të shtetit të Kosovës, ambasadore përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Presidentja Vjosa Osmani tha se sot po e inauguroi muzeun e masakrës në këtë lokalitet, si dëshmi e vendosmërisë son kolektive për të mbrojtur të vërtetën e luftës son çlirimtare me çdo kusht, për të mbrojtur dinitetin ton e për të mbrojtur shtetin e Kosovës. Muzeu i Mizolive është një testament i njërit ndërkapituj më të erët të historisohën nga lufra e fundit. Ky muzej është në funksion të formësimit të kujtesës son kolektive, ndëmimit të viktimave, e mbi të gjitha në funksion të thirrjes son të përbashkët për drejtësi e cila akoma mungon. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, kujtoi se një ditë para se të ndodhte masakra, NATO kishte nisur fushatën bombarduese kundër caqeve serbe pikrisht për shkak të këtyre ngjarjeve.
NATO ja veproj pikrisht për shkak të krimeve të tmerrshme, si ky që kishte ndodhur këtu. Sekretarja shtetit ton, Madeleine Albright, pati thënë atë botë se aksionet e NATO-s e shtyn forcën dhe sigurinë në Evropë dhe japin fund mizorive dhe krizës humanitare. Kryetari i Rahovecis, Ismail Latifi, tha se para 25 vitesh në këtë lokalitet u krye një nga masakrat më të tmerrshme ndaj popullatës civile në vendin tonë. Masakra e Krushës së Madhe është një nga masakrat më masive që u bën nga paramilitarët, policët dhe ushtria e shtetit terrorist servis. Por fare pak kohë u dëzhën 850 shtëpi, u shkatrua baza materiale e fshatarëve të vyshëm krushan, u asgjësuan monumentet e trashëgimisë kulturore e historike dhe u rënua gjithçka që lidhej me trashëgiminë tonë kombëtare. Familjarët e dëshmorëve dhe martirëve thonë se mërzia për më të dashurit e tyre është shumë e madhe, ndërsa mosbardhja e fatit të të zhdukurve është plagë e hapur për ata. Unë vazhdon 25 vite. Kjo çështje duhet gjeni zgjidhje, domethënë. Ledihet, le ta kenë secila familje ka i varë. Për ndryshe kjo do të vazhdoj me vite kështu si të jetë plagë e hapur. Po i dhimbja nuk dalet, çdo vit shtohet edhe më tepër. Ne një dit do të desim gjithë, por do të largohem nga kjo botë, por dhimbja për këtë tronte, për liri, është gjithmonë çdo vit shtohet. Pas fjalime dhe humazheve është bërë inaugurimi i muzeut të masakrës së Krushës së Madhe. Ka dështuar mbrëm një nis me Rusisë për të mbajtur një seancë propagandistike në Këshillin e Sigurimit të OKB-s që synonte të ngritë paralele mes ndërhyrjes së NATO-s dhe luftës agresive për aneksimin e territorit të Ukrainës. Me vetëm 3 vota për, mes tyre dhe Federata Ruse dhe 13 abstenime, iniciativa e Rusisë nuk kaloi. Në këtë seancë ishte e pranishme edhe ministrja jashtme Donika Gërvala dhe ish deputetja Kuvendit Kosovës Vasfije Krasniqi Gudman në cilësinë të dërguare së posaçme të presidentes Osmani për çështje të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Ministrja Gërvala në një prononcim për korrespondentin tonë në New York, Halil Mulla, tha se qindra masakra të tmerrshme që Serbia bëri në Kosovë, vrasja mizore e 1432 fëmijëve, përdhunimi i mira grave dhe burrave dhe zhdukja viktimave ishin dhe mbetën fakte. Këshilli i Sigurimit të OKB-s nuk do duhet të shndërrojë në një platformë ku Rusia dhe autokracitë të tjera shpalosin propagandën e tyre. Ndërhyrja e NATO-s para 25 vjetësh dhe atë e din çdo fëmijë i vogël, ndodhi për të ndalur luftën dhe për të ndalur vrasjen e njerëzve të pafajshëm, dëbimet me qindra mijëra të shqiptarëve nga Kosova dhe ndodhi për të ndalur më në fund gjenocidin. Ishte një ndërhyrje e suksesshme, nga e cila lindi më vonë shteti më i ri në Evropë, një shtet i përparuar, një shtet demokratik, një shtet properëndimor, një shtet evropian. Prandaj, nëse data 24 mars 1999 mund të kujtohet sot, 25 vjet më vonë, atëherë ajo duhet kujtuar si një moment i mirë kur bota e civilizuar mori vendimin që me ndërhyrje ushtarake të stopoj, të ndalë barbarët në luftën e tyre kundër njerëzve të pafajshëm. E patëm një votë shumë të qartë, 12 vota ishin për të mos vazhduar kjo mbledhje dhe vetëm 3 ishin për të vazhduar mbledhja dhe kjo tregon që jo vetëm sa e vetmuar është Rusia në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, por edhe sa e fuqishme është pjesa tjetër e botës. Prandaj Kosova është e pozicionuar mirë në krah të miqve, partnerve dhe aleatëve të saj dhe Kosova këtë e shpaguan çdo ditë duke bërë një politikë të hapur, duke implementuar standardet më të larta të demokracisë, shtetin ligjor dhe duke përmirësuar çdo ditë nga pak jetën e qytetarëve të saj. Jemi në procese të ndryshme, me siguri e keni dëgjuar që është ngritur niveli i pjesëmarrjes në asamblen parlamentare të NATO-s, edhe me hapa të tillë do të vazhdojmë gjatë këtij viti. Jemi në prag të një vendimi shumë të rëndësishëm që duhet marrë në kuadër të Këshillit të Evropës. Shpresojmë që Kosova
së shpejti të antarësohet në Këshillin e Evropës, edhe kështu pak e nga pak, ndërkohë që e forcojmë pozicionin ndërkombëtar të Kosovës, njëkohësisht përmirësojmë kushtet e jetesës edhe standardet evropiane dhe demokratike në vendin tonë. Vetëm në këtë mënyrë, Kosova do të mund të vazhdoj si që ka nisur të porcoj shtetin e saj, shtetin e qytetarve të saj, ndërsa ata të cilët mblidhe në New York apo ku do tjetër, e dëgjova tani në koridor Ajvica Dačići pati ca fjalime të lahtarshme të cilat ishin të gërditshme duke e përgënjeshtruar tërsisht realitetin historik edhe duke e përgënjeshtruar tërsisht edhe realitetin e sotëm në Ballkanin Perëndimor, mirë po disa vajtojnë dhe të tjerë punojnë. Ne kemi zgjedhur punën dhe prandaj vazhdojmë me punë të mira me qëllim që qytetarët tanë të gëzojnë sa më shpejt dhe sa më mirë të gjitha privilegjet që mund t'i gëzosh kur bëhesh pjesë të gjitha mekanizmave ndërkombëtare. Pra Kosova vazhdon rrugtimin përpara së bashku me miqtë perëndimor. Kosova gjithmonë që para luftës, gjatë luftës, edhe pas luftës, para pavarësisë dhe pas pavarësisë, por edhe sot që po flasim, gjithmonë është mbështetur në aleancat e saj të shëndosha dhe prandaj nuk ka asnjë dilemë për asnjë qytetar dhe për asnjë politikan në Kosovë, se forcimi i aleancave tona, forcimi i partneriteteve tona është tejet i rëndësishëm. Faleminderit, suksese. Faleminderit juve. Në gjykatën special në Hagë, në gjykimin e drejtuesve të lartë të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, vazhdoi edhe sot dëshmin ish diplomati amerikan Shaun Burns. Ai tha se operacioni Patkoi, nënshkruar nga Miloševiçi, parashete dobimin e shqiptarëve. Gjithashtu ai tha se kishte dëgjuar për ndasitë që i bënin intelektualet e Kosovës në mes të Prishtinës dhe Drenicës. Ish diplomati amerikan Shaun Burns gjatë dëshmisë së tij në procesin gjyqësor ndaj ish krerëve të UÇK-s në Hagë tha se politikat e Serbisë ndaj shqiptarëve të Kosovës që nga viti 1998 e tutje kanë qenë të tmerrshme dhe brutale. Kryesisht për faktin se forcat policore serbe dhe forcat paramilitare serbe për vitet të tëra me radh në komandën e drejt për drejtë Miloševiçit kishin kryer politika brutale të të mërshme kundër popullsisë shqiptare duke plaçkitur shtëpit e tyre, duke djegur fshatrat e tyre dhe madje duke vrar njerëzit. Kjo është konfirmuar më pas për mes planeve të operacioneve, për shembul të operacioni Patkoi që u zbulua nga inteligenca serbe. Burns tha se operacioni Patkoi ishte i nënshkruar nga Slobodan Miloševiçi dhe parashikonte që përmes forcës ushtarake të dobohej popullsia shqiptare nga Kosova. Shtoi se këtë operacioni kishte kuptuar përmes ambasadorit Hill. Një prej vizitave të mija në ambasadën në Shkup, ambasadori Hill më kërkoj që të lejoja një dokument inteligence që ishte marrë kohët e fundit dhe kjo rezultoj që të ishte një përkthim i një dokumenti që a e thas që na e kishte kaluar neve shërbimi inteligent i Austrisë. Bëhej fjalë për një dokument ku shtjelloi një plan i Beogradit. Ishte një plan që kishte marrë në nënshkrimin e Miloševiçit, që në një mënyrë të tillë të përdorej forca e sigurisë së Serbisë, duke përfshirë edhe ushtrinë që të bënte apo të nxjerrte nga vendi një përqindje të konsiderueshme të popullsisë shqiptare në Kosovë dhe t'i dobonin ata apo t'i largonin kryesisht drejt Shqipërisë. Teksa u pyet për incidentin Panda në Pej ku u vran disa të rinj serb, Burns tha se Washingtoni fillimisht besonte që UÇK ishte përgjegjëse. Po, kështu besonim. Washingtoni besonte se kishte të ngjarë që UÇK-ja ishte përgjegjëse për këtë. Donim të dënohej kjo. Ai e përshkroi atë si një njeri që jetonte sipas parimit të besës duke theksuar se kishte besim në të. Takuar? Gjatë asaj kohe, unë isha i mendimin që ne kishim krijuar një besim të ndërsjellë me njëri tjetrin, dhe në të gjitha ato takime që ne kemi pasur, në një sër kriza që ndodhen, ai punoi fort, vërtet fort që të bashkëpunonte me ne, punoi fort që të zgjidheshin ato kriza. Pjesërisht ashtu siç e kam thënë edhe këtu. Motivimi i tij ka qenë çartazi si një person i leadershipit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që SHBA-ja të ishte në anën e tyre. Emisioni njësë një drejt për drejt e vazhdoj me materialit të tjera. Drejtori policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, tha se rreziku në veri të Kosovës është aktiv derisa grupi Radojçiçit vazhdon të qëndrojnë në kufi të Kosovës. Ai deklaratën për media e bëri pas më shumë se 3 orëve diskutimi me dyert të mbyllura në mbledhjen e Komisionit Parlamentar të Sigurisë,
në cilën, siç konfirmoi ai, u diskutua për situatën e sigurisë në veri të vendit. Në pjesën e mbyllur ne kemi folur për situatën e sigurisë në veri të Kosovës, pjesën e katër komunave veriore atje, punën e policisë, angazhimet, sfidat që ne i kemi si polici, në tentim të përmbushjes misionit tonë, sigurisë qytetarëve tonë dhe sigurisë kafeve tonë edhe suverenitetit të shtetit Kosovës. Policia e Kosovës i ka kapacitetet e veta në funksion edhe të ngritura në nivel më të lartë gatishmërisë me qëllim që çdo sulm, tentativë për destabilizim vendit me i dal ballë dhe me krye detyrën me sukses. Ka pas lëvizje të forcave serbe në pjesën veriore të Kosovës. Në fakt në kufit të Republikës Kosovës ne i kemi vrejt, i kemi monitoru dhe kemi kapacitet që me i monitoru. Faktikisht ne jemi duke punuar bashkëpunim me Kforin dhe Lekcin atje, kemi mbaturim përbashkëta, Kfori ka shtu numrin e prezencën e vet me ushtar atje dhe me teknik, kështu që duhet me shpresu që mos kemi të lashe serioze, si dhe qoftë, derisa Radoqiqi, grupit i terrorist, vazhdon të jetë i lirë dhe vazhdon të qëndrojë në kufit Kosovës, rreziku është akoma aktiv. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila ju përgjigj partive opozitare që kërkojnë zgjedhje të parakoshme parlamentare. Sipas saj, vetëvendosje momentalisht nuk ka vot për asnjërin parti opozitare. Këtë qëndrim të vetëvendosjes opozita e quan tallje, duke rikujtuar se vetë kryeministri Kurti kishte ofruar mbështetje të vetëvendosjes në kuvend për shpërndarjen e kuvendit. Zonja Kusari, çu ke pa nismën e opozitës për zgjedhjet e parakoshme, faktikisht kërkesa atyre, kemi edhe një emocion apo një rezolut nga AKJ-a? Duket se nuk ka seriozitetin dhe maturin e duhur, arsyeja është që në asnjë variant nuk tregohet se si një skenar mund të realizohet i suksesshëm, si pas nismave të tyre. Shto këtu faktin që tri parti opozitare në kuvendin e Kosovës kanë tri ide të ndryshme se si duhet të shkohet në zgjedhje. Ajo që farë është thën publikisht edhe nga kryeministri është që të ketë një dialogim, gjithsesi një dakordim të partive politike në raport me datën e zgjedhjes dhe qëndrojmë të gatshëm, por nuk mundemi që të veprojmë sipas kërkesave individuale të grupeve parlamentare opozitare. Tashmë është dorëzuar një kërkesë për debat dhe mocion mosbesimi nga Alianca për Armërinë e Kosovës, të cilin partia më madhe opozitare thot se kërkon një format tjetër, nuk e kërkon mocionin e mosbesimit për shpërbërjen e kuvendit. Partia Demokratike, ndërsa Lidha Demokratike, nuk pranon as të parën as të dytën, por kërkon dorëheqjen e kryeministrit. Prandaj në rrethanat e tilla të ketë kërkesa të cilat i adresohen pozitës pa dakordim paraprak të opozitës, është më pak, thënë thjesht, jo serioze dhe as pak e realizueshme në termat politik të një ndërmarsie të sukseshme në fund. Ndërsa mbetet ende brengosëse për grupin ton parlamentar, që nuk ka fare interesim për të kryu obligimet që kanë mbetë për deputet të kuvendit, marë parasysh marveshjet ndërkombëtare, projekt ligjet e natyrisht edhe angazhime tjera në kuvendin e Kosovës për cilat kanë mandat si pozita, si opozita. Është i gatshëm grupi parlamentar i vetëvendosjes që të përkra një ide për shpërbërjen e kuvendit? Ne nuk mund të, kjo nuk është një çështje në cilin veprimi bëhet si pas momentit. Kjo është një çështje në cilin pesha e përgjithsisë cilin e kemi marë trajtohet në dialog politik e para, në vlerësime përmbajtësore dhe e dyta me plan të qartë mbi procesin arsëm zgjedhor. Do thotë nuk mund të jepet vetëm në një, themi, në një stihi deklaratash, si që pëndodh tash, edhe nga opozita, por që duhet të jetë një proces i cili ka parashikueshmëri, por gjithashtu edhe e tregon përgjithsinë që e kemi karshi qytetarëve të Republikës, por edhe karshi proceseve në cilat është vendi. Opozita në njërën anë kërkon zgjedhje, në anën tjetër bën kërkesa për komisione hetimore parlamentare 6 mujore. Në njërën anë kërkon zgjedhje, në anën tjetër kemi procesin antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, pjesë e delegacionit të cilët janë edhe vetë përfaqësues të opozitës. Dhe dim që kjo nuk do të finalizohet deri në muajin maj. Imagjinojeni rrethanat në cilën ne themi hipotetikisht në prill shpërbëjmë kuvendin, se kush do të shkojë me çfarë mandati në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës. Do të jemi në një dinamik të proceseve të cilat e shtyjnë përpara agjendën dhe subjektivitetin ndërkombëtar të vendit,
kërkojmë përgjithësi nga ne si deputet, ndërsa në anën tjetër thuse kemi të bëjmë me natyra bipolare që nuk janë të sigurt ose të qartë në atë se çka duan dhe cili është plani i tyre në javët dhe muajt në vijim. A është e gatshme vetëvendosje realisht për zgjedhje kur flasim për to? Gjithmonë jemi të gatshëm për arsye se kemi të bëjmë një proces demokratik përmbajtësor i cili e tregon punën, angazhimin ton kaçi përgjegjësive që i kemi marrë. Prandaj nuk i ikim në asnjë mënyrë sa form këtij procesi, por gjithashtu duam të tregojmë përgjegjësinë për mandatin që e kemi marrë dhe i cili ende nuk ka përfunduar. Do të thotë, në rast se bëhet një vlerësim i përgjithshëm dhe ka një dakordim i cili e tregon se procesi i ardhshëm mund të jetë më i suksesshëm se ky në raport me zhvillimet në vend, atëherë po, por aktualisht në këto ditë javë që po flasim, jemi në vlugun e shumë proceseve, si thash edhe për brenda edhe me jashtë, të cilat duhet të tregojnë ose duhet të kenë një epilog të suksesshëm që pastaj të mund të bëjmë vlerësime të mirëfillta për procesin zgjedhor. Pra, momentalisht nuk ka vota vetëvendosja midhon opozitës për me shpërbaku kuvendin, për shkak të këtyre që po thoni. Momentalisht Lëvizja Vetëvendosje nuk jep votat asnjërs nga partitë opozitare, përderisa nuk ka një qendrim të përbashkët e para dhe e dyta, përderisa nuk arrim në një epilog të suksesshëm të proceseve të cilat kanë filluar dhe për cilat kemi përgjithësi që ti përmbyllje me sukses. Ne kemi dhënë edhe përmes sekretarit të partisë që Partia Demokratike edhe më herët do të thotë ka qenë e gatshme dhe ka kërkuar se kjo qeveri të shkojë në shtëpi sepse është duke dëmtuar Kosovën, nuk është e avancuar as jetën e qytetarëve, po as nivelin e forcimit të shtetit. Dhe unë mendoj që kjo qeveri fatkeqësisht jemi në vitin e 4, Kosovën e ka prunë sankcione, e ka prunë një izolim, jo që s'ka prunë ndonjë njohje të re apo ndonjë antarësim në ndonjë organizatë kredibile, por edhe ato ura që i kemë pasë me mesin ndërkombëtar, me aleatët si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, po edhe në thjesht nuk ka mundu të punoj në drejtim të antarësimi NATO, kjo ma shumë është i rënu dhe ato lidhje që i ka gjithë, se sa të bej lidhje të reja, ndoj Partia Demokratike ka qenë dhe është qartë, se sa ma shpejt të shkojmë zgjedhje, është ma mirë për vendin dhe qytetarët e vendit, kurse mënyra si me shkun zgjedhje, normal është e rregullon kushtetuta. Unë mendoj që momentin në cilin jemi dhe ashtu po shihet që kryeministri Kurti është dorëzuar, ka çu flamurin e bordh, është mirë që vjen të ebë dërheqe me një sonës të jashtëzakonshme dhe liderët të ftohen nga presidentja dhe të caktohet të data zgjedhje. Kurse ato deklaratat e zotit Kurti që ndë të animoj opozitën për të rëzuar qeverin, jenë mashtrime të radhës, sepse ai me pas me të vërtetë më konë interesuar, a jetë gjemë ndodhë sëtë dhe kryet kjo punë dhe nuk flasim për këtë çështje. Kur do duhet të mbashin zgjedhje? Se Konjufca e tha nëse dojnë vera, po në vjeshta, si pas juve, kur do të ishte? Gjo atëra çështje liderve politikë që ullin bashkë me si pas kushtetutës, normalizim edhe me kushtetutën, duhet mullë me institucionin e presidentit vendit dhe me gjithë një datë që ju përshtatet edhe që është në harmonizim me, edhe me kërkesat e partive tjera parlamentare. Por nëse dojnë me shkun zgjedhje, ma shpejt duhet me dhonë kryeministri dreqje. Nëse dënë kryeministri me vazhdu me ato kauzat e mashtrimit, ne edhe ashtu jemi në vit fundit kushtetuz dhe zgjedhjet ma në atëherë fund vitit, eventualisht fillim vitit arshëm. A është Lutukaja gatshme për zgjedhje? Pa tjetër se po. Sot le t'jap dërheqje, është aq më mirë për qytetarët. Po në qovë se kjo jep dërheqje, se aralisht kjo është vedorzu, ne jena në gjendje edhe t'gatshme hynë zgjedhje, kur do që kryeministri jep dërheqje, por jo me atë logjikën e viktimizimit që këta s'po mlojnë me punu, që 20 vjetë kanë shkatru, sepse unë po punoj mirë, korekt, kjo po punon kërë me motën krejt dhe drejt, krejt dhe shtramt. Kështu që na jena në gjendje me shku në zgjedhje, po jo duke u viktimizu dhe të lujt rolin e aktorve, sigur se na s'po i lojnë me punu. Që shi bëni votat në kuvend për shpërbërje, si opozit, a keni? Ne kemi votat të pamjaftushme në kuvend për si opozit, por edhe me i pas votat nuk e kena interesin me rëzu këtë kryeministër, mbi 50% e kam votu qytetarët dhe i kam dhënë mandat për me kry punë dhe për me punu për të mirën e qytetarëve të Republikës Kosovës, për kundër kësaj kjo e ka bëtë të kundërtën dhe kauzat e rrejshme e jenë vërtetu tani gjatë mandatit, tani më biti 4 i qeverisës. Delega, a kjoja ka një njësë për mes mocionit edhe një rezolute për shkakimin e qeverisë?
Që që keni planifiku këtë përfundimin e këtyre? Po, sa i përket mocionit për qeverin Kurti, Alianca ka shumë kohë që ka marrë iniciativen dhe i ka dhënë në nënshkrimet, mirë po fatkeqësisht nuk kemi pas një dakordancë me opozitën si opozitar për t'i mbledhur 40 nënshkrime dhe për të quar në kuvend për mocion. Ajo që vlen theksohet pas deklaratës së Kurtit, nëse nuk është tallje me qytetarët, ne jemi të gatshëm që sa më para këtë qeveri ta dërgojmë në shtëpi dhe vendin ta çojmë në zgjedhje. Arsyet janë të numërta, sepse kjo qeveri, duke filluar nga dialogu, nga ato që i ka premtuar, asgjë nuk ka punuar për këto 3 vite dhe mund them që do të mbahet mend për këtë qeverisje dhe për mos realizimin e premtimeve të tyre që i ka pas edhe kauza dhe ka vepruar ndryshe që mund them as 80% nuk i ka përmbushur ata që ka premtuar. Prandaj, ne si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës jemi të gatshëm për zgjedhje dhe i themi kryeministrit të Republikës Kosovës, Zotit Kurti, që mos tallet me qytetarët, sepse nëse e ka thonë bluf, duhet të kërkoj falje, por nëse e ka qëndrimin, si do qoftë, edhe për dorëheqje nga qeveria, edhe për shpërbërje të parlamentit, atërë t'i venë në shkrimet dhe të procedojmë edhe për shpërndarje të parlamentit Republikës Kosovës. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari, tha se momentalisht vetëvendosje nuk ka vota, më ofru opozitës për shpërndarje të kuvendit. Atërë mund them që është një talje e lojt vetë e qeverisë Kurti, e vetë vendosjes dhe kjo s'ka kuptim dhe atërë asë që mëriton një trajtim me deklaratat e Kurtit, sepse ka ardhë si mashtrus dhe po shkon si mashtrus për qytetarët dhe vendin e Kosovës. E pse opozita s'është të bashkuar në këtë pikë? Çdo subjekt politik ka qëndrimet e veta, mirë po nëse subjektet politike janë që e kritikojnë qeverin, atërë duhet që vënë edhe në nënshkrimet, të japin në nënshkrimet, edhe për dorëheqje të shkarkim të qeverisë Kurti, por edhe për shpërndarje të parlamentit. Por ne kemi dhënë prioritet dorëheqjes së Kurtit, sepse ai nuk ka realizuar premtimet që i ka dhënë dhe i ka mashtruar qytetarët. Prandaj ne si Aliancë prioritet i japim dorëheqjes së kryeministrit, por nuk do thotë që nuk e vëmë edhe apo nuk i japim nënshkrimin edhe për shpërndarje të parlamentit, nëse ai dakordohet siç edhe ka vënë deklarata të tilla ose i ka mashtruar prap qytetarët dhe po tallet me këtë vend. Gjau Konjufca, krye parlamentarja, tha dje vetëm dhe ta zgjedhë opozita një farforme kur dhe me shkun zgjedhje, verës apo pjeshtës situacionve kur dhe ndodhe? Sa ma para që të shkohet në zgjedhje, aq ma mirë është për vendin, sepse kjo qeveri mendoj që është rrezik për vendin dhe Republikën e Kosovës dhe ne nuk caktojmë afate, por në çdo kohë, edhe do të thotë në zgjedhje të jashtëzakonshme, edhe kur do që është i gatshëm qeveria, ne si opozitë jemi të gatshëm, edhe si Aliancë për Ardhmërinë e Kosovës. Ish komandanti FSK-s Rahman Rama u bë pjesë e PDK-s. Kryetari PDK-s Memli Krasniqi tha se Rahman Rama është patriot i dëshmuar, i cili është i shquar për kontributin e ti shumë vjeqar për vendin kudo dhe kurdo që e ka kërkuar nevoja. Me NATO. Rahman Rama është një personalitet që ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në gjitha fazat e transformimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës në ushtrinë e Republikës së Kosovës, të shtetit tonë pavarur e sovran. Të nderuar përfaqësues të mediave, General Lejtnant Rahman Rama nuk është sot këtu rastësisht. Ai me gjithë bagazhin dhe trashëgiminë e tij të madhe profesionale e patriotike ka vendosur që t'i përgjigjet thirrjes së tij të brendshme, por edhe ftesës sonë si Partitë Demokratike të Kosovës, që të aktivizohet edhe një herë në shërbim të atdhejut të qytetarëve. Sepse
Patriotizmi nuk është shpërthim momental i emocioneve, por është përkushtim i përhershëm i tër një jetë. E Rahman Rama është patriot i dëshmuar. Prandaj nga sot, Partia Demokratike Kosovës dhe unë personalisht një të veçantë, kemi nderin dhe knatësin që ta mirëpresim General Rahman Ramën si antarin më të ri të familjes sonë politike. General Lajtnant, i dashur miku jem Rahman, faleminderit për besimin që na ke dhënë gjithë neve në Partinë Demokratike të Kosovës. Mirë se vjen në familjen tonë politike e mirë se vjen në shtëpinë tënde, na prift e mbara bashkë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit kryetor, të nderuara media se më desemi po me siguri. Sot po flas pak në një petk tjetër. Të shërbesh Kosovës është nderë dhe respekt dhe kuj ka qenë qëllim dhe misioni jimi. Qëllimi i bashkimit tem me Partinë Demokratike është shumë i thjeshtë. Partia Demokratike është një parti shtetë formuse, shtetë ndërtuse, gjithmonë të e marë parasysh, pa marësisht situatës se çfarë gjendet sot. Unë mendoj që do e dhom kontributin dhe do i të kalojmë edhe këto sfida që i ka veni. Qëllimi jam kryesor është të shërbej këti vendi. Dhe me këtë ideal do të vazhdoj. Do e jap kontributin atë sa mundem. Pa mbarësisht, në dorë rrethonave që jemi, qëllimi jonë është integrimi i Kosovës në strukturat euroatlantike dhe në gjitha strukturat, sepse i takojmë një familje dhe qëllimi dhe synimi kryesor edhe i popullit Kosovës është që të jemi pjesë e strukturave të BE-s ose edhe strukturave euroatlantike. Kryetor, faleminderit shumë për besimin. Unë do të mundohem të jap maksimumin dhe bashkarisht na pritet mora. Faleminderit shumë për besimin. Shumë faleminderit. Faleminderit. Do të vazhdojmë tash, do të thonë sot për media është vetë kështu. Po. Të akuzuarit nga lëvizja vetëvendosje për hedhjen e gazit Locjellës në kuvendin e Kosovës më 21 mars 2018, ministri punëve të brendshme Gjeral Sveçla dhe deputetët Fitore Pacolli, Drita Milaku dhe Sali Zyba u paraqitën sot në gjykatën themelore në Prishtinë, pasi kishte dështuar 4 herë me radhë të niste ky gjykim. Gjyqtari bëri të ditur se vepra penale pengim i personit zyrtar është vjetërsuar dhe gjykimi vazhdon vetëm për përdorim të armës apo mjetit të rrezikshëm. Të gjitha akuzuarit nuk e kanë pranuar fajsinë. Rasti po gjykohet nga gjyqtari Sabit Sadikaj, ndërsa akt akuza po përfaqësohet nga prokurori i shtetit Ali Ajdini. Akt akuza ndaj tyre është ngritur më 26 korrik 2019. U protestua kundër profesorit të Fakultetit të Edukimit të Universitetit të Prishtinës Xhevat Krasniqi, që nga 27 studente u denoncua si ngacmues seksual. Me këtë rast u kërkua përjashtimi profesorit nga Universiteti Prishtinës. Protesta u iniciua nga lëvizja feministe studentore. Blenda Aslani nga kjo lëvizje ka thënë se ngacmimi seksual është krim dhe si i tillë s'ka vend në Universitetin e Prishtinës e askund tjetër. Ajo tha se kërkojnë të shkarkohen antarët të këshillit të etikës. Si pasaj, profesori Krasniqi po vazhdon të ligjëroj pa penges edhe këshillit etikës si kaftuar palet për intervistim gati 3 javë pas denoncimit. Më parë në media është të raportuar se profesori Krasniqi, cili mban 2 orë në javë të lëndës së matematikës në mjekësi, është denoncuar para 2 javësh në këshillit të etikës nga 27 studente për ngacmim seksual. Ministri Shëndetësisë Arben Vitia bërë të ditur programin e trajtimit të pacientëve jashtë institucioneve shëndetësore publike, duke theksuar se të gjithë invalidët e UÇK-s do të kompenzohen për mirëmbajtjen e protezave të reja. Këto komente ministri Vitia i bëri në mbledhjen e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, ku u shqyrtua raporti i auditimit të performancës efektiviteti programit për trajtimin e pacientëve jashtë institucioneve shëndetësore publike. Pranishëm në këtë mbledhje ishte edhe zëvendës drejtori fondit për sigurime shëndetësore Bujar Kaçuri. Shkëpusim thekse nga diskutimet e sotme. Të gjithë invalidët e UÇK-s do të kompenzohen për mirëmbajtjen, për protezat e reja,
cilët natyrisht është obligim, është më spakti që mund të bëjmë, për këtë kategori. Po në anën tjetër, Zoti Beqa, Ministria Shëndetësisë në 3 vitet e arshme, ka ndarë edhe një bugjet për mbi 2.100.000 euro, që këto shërbime, për mes një planit veprimi që ka miratuar vitin e kaluar, me këto investime, edhe investime materiale, por edhe investime në shtimin e numrit të resurseve njerëzore, këto shërbime, mas 3 viteve, invalidët e UÇK-s mos ke nevoj më të dalin jashtë institucioneve shëndetësore publik. Udhëzimi i ri administrativ ka mundësuar bordit për trajtim jashtë vendit shqyrtimin e një numrit të madh të lëndëve, ku vetëm gjatë muajt vjetor të vitit 2023 janë shqyrtuar mbi 800 lëndë kërkesë për përkraje financiare nga programet. Këto ishin gjitha materialet përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.